Përplasin e protestën e mbrëmshme të opozitës, kanë quar 22 të bujës pas e kurave. Policia ka analizuar pamjet e përplasjeve ku protestuesit hodon kapsolla drejt uniformave blu, fjëdimisht e krej ministria e më pas situata agravoj më tutjet e kë parlamenti. Nga analiza ka rezultuar se 22 protestues kanë qenë më të dhunëshëm, daj dhe janë arrestuar ndërsa 17 të tjerë do të hetojnë në gjendje të lirë, me styre edhe sekretari për gjithë shëmi pëdës, Gazmen Bardi. Gjetë protesës së shtatë komtare të opozitës në bromjene së djeles, u hodhën shumë shash ka apo edhe fishe këzjarë të fuqishëm dhe u shkullën gardhët metalik që ishin vendosur për të mbrojtur institucionet. Policia kundër përgjish me hedhjen e ujtë dhe gazit locielës. Nga përplasja, 10 efektiv u lënduan dhe uquan në spitalin e traumës. Nën kujtesin mjekësor që prej mbrëmjës e djeshme, janë dhe disa protestues të cilët kanë marrë plak të rënda. Një dit pas protestës, Kry Demokrati Lurzin Basha ka bërë një komend ku shkruan qartë se nuk do të ketë mbrapsje. Si pas ti, opozita për mes protestave do të vjoj të kërkoj largimin e ramës dhe kryimin e një qeverie transitore. Bashkimi Populoj qeshorit është asamblea më madhështore shqiptarve europian, të vjedhur, të dhënuar e të trathtuar, që kërkojnë zjedhen e krizës me largimin e shkaktarit të saj, qeveri transitore dhe zjedhet të lira. Gjdo shqiptar lufton të ketë të njëta të drejta si gjdo qytetar e Europian. Ne nuk kërkojmë asgjë më shumë, por nuk do të pranojmë asgjë më pak se vlerat që nga bashkojnë, demokraci, shtetë ligjor dhe drejtësi të barabart për të gjithë, as një ha pas. Proteste e radhës komtare opozitës së bashkuar do tjetë më të të para krye ministrisë. Kjo protest do tjetë e teta në radhë që kur unisën më 16 shkurtë.